pasi shpëtoi mbrëmjen e djeshme dhe biletat e tij të fatit dhe ktheu Azemin në shtëpi, ai ka tentuar që të fitojë edhe një herë zemrën e Albës, të bëhen shok shumë të mirë, të krijojnë aleanca që askush të mos i mposhtë në lojë. Me sa duket Alba është shumë e qartë dhe prerë në vendimin e saj, që ata janë vetëm shok dhe secili duhet të shikojë lojën e tij për të mirën e të dyve. Tani që hyre për herë të dytë në lojë, dua të fokusohem tek vetja, mos u merr me mua. Mua do më kesh mbështetje gjithmonë, shoqëria jo nuk ka ndryshuar. Dua që të mos i lejosh njerëzit që të më përfshin mua në lojën tënde. Më ke bërë si penges mua sepse e ke patur mendjen tek unë dhe jo tek loja. Blerandos ja kanë bërë të qartë gjërat, nuk e lejoj më të flasim me Spica. E këshilloi Alba teksa Azemi u përgjigj duke i thënë se ajo do të jetë sërish fokusi i tij. Ato do më prekin mua sërish tek pikat e mia të dobta, por do u përgjigjem në mënyra të tjera. Unë nuk kam bërë asgjë gabim, por ata reagimin tim e kanë marrë për keq. Alba ka përjetuar një moment të paharrueshëm dhe shumë emocionues. Vëllai i madh i bëri një surprizë të madhe duke i sjellë një vizitor të veçantë nga jashtë, motrën e saj. Alba kishte pohuar se ka një lidhje shumë të ngushtë me motrën dhe se e ndjen mungesën e saj gjatë qëndrimit në shtëpi. Gjatë këtyre çasteve me emocione dhe ngrohtësi, motra e Albës nuk e humbi rastin për të diskutuar lojën e saj brenda shtëpisë. Me një ton këshillues dhe mbështetës, ajo i sugjeroi se duhet të ndryshonte taktikat e saj në lojë. Zume të pa të mërzitur, nëse nuk ndihesh mirë je lirë me dal, nëse ri këtu të lutem mos ri kaq e butë. I dha një mesazh që t'linte të nënkuptohej se ndoshta Alba duhet të ishte më e vendosur dhe më e fortë në qëndrimin e saj. Megjithatë, ky moment i veçantë u ndërpren nga ndërhyrja e Jonidës duke i kujtuar rregullin e rrept të shtëpisë, ndalimi i dhënies së informacioneve nga jashtë.